Puna e parë që bëm kur morëm detyrën në bashkinë e Tiranës, ishte rregullimi i sahatit që kishte ngecur prej vitesh. Ne kishim një vizion për Tiranë. Donim një qytet për njerëzit, ku fëmijët rriten në parqe, në kënde lërash, në çerdhe, kopshte, edhe shkolla të reja. Kemi bërë shumë punë. Ka ende shumë punë për të bërë, por ata që betonizuan dhe rregulluan sahatin mund të vazhdojnë të betonizojnë. Kurse ne do vazhdojmë të punojmë.